أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآل الطاهرين سلامت dhe paqja është mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të nderuar. Të dashur dëgjuesh dhe teleshikues të radio televizionit online të Fundacionit të Kuranit. Sot do startojmë një rubrikë të re, e cila ka të bëjë me moralin dhe mësimet e tij në Kur'an. Sot do të flasim për temën që kemi përzgjedhur sa i përket përshëndetjes, pra përshëndetja, selami, mesazhi i miqësisë dhe dritare drejt paqes e pastërtisë. Jo pa qëllim është përzgjedhur kjo temë, për shkak se nëse ne duhet të kulturojmë apo të edukojmë brezat, që më parë është të edukojmë ata me përshëndetjen, pra me përshëndetjen e islamit që është Esselamu Aleikum, Rahmetullahi wa Barakatuh, pra paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ju. Në surën Nisa, në ajetin 86, Allahu i lartësuar thot, kur ju përshëndet dikush me respekt, ktheheni me një përshëndetje më të mirë, ose në të njëjtën mënyrë, Allahu llogarit për çdo gjë. Pra, vetë Allahu i madhëruar na mëson ne se si të përshëndesim njëri tjetrin, pra na këshillon që njëri tjetrin ta përshëndesim me përshëndetjen që ai na përshëndet, apo më mirë nga ajo çka ai na përshëndet. Nëse dikush të na thotë selam, ne do ja kthejmë wa aleikum selam, pra përshëndetje, paqe, ne do të themi paqe qoftë mbi ju. Nëse dikush të na thotë selam aleikum wa rahmetullah, pra paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ju, ne do ja kthejmë wa aleikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ju dhe mbi familjen tuaj. Pra, përshëndetja është një ndjenjë dashamirësie, nëse ne e marrim me kuptimin çfarë tregon fjala përshëndetje para paqe, ajo na tregon pra ndjenjën e dashamirësisë. Dhe mbart me vete një mesazh të fortë. Përshëndetja po ashtu është urë, pra që na tregon ndjenjën që kemi ne mes njëri tjetrit, ne njerëzit. Është mesazh i miqësisë, nëse dikush takohet me njëri tjetrin, pra tregon sa miqësor është duke u përshëndetur me fjalën selam. Po ashtu është portë drejt paqes dhe pastërtisë dhe sinqeritetit. Nëse ne do të hymë diku, gjë e parë është që ne ato persona apo çfarë do të qoftë ai vend, ne do ta përshëndesim me paqe, me përshëndetje, me selam. Atëherë, profeti Muhammed në një hadith thotë: kur një musliman përshëndet me selam një musliman tjetër dhe ai ja kthen, po me të njëjtën mënyrë, ëngjit e përshëndesin ato me 70 herë selam, pra ka një rëndësi jashtëzakonisht të madhe mënyra se si ne përshëndesim dhe kur të tjerit na i kthejnë përshëndetjen. Pra Zoti i Madh tregon se është shumë e rëndësishme përshëndetja. Përshëndetja se të mëson të gjitha mërit, nëse ne jemi zemëruar me dikë, duke përshëndetur atë, mërit tona bien. Përshëndetja është një halkë që lidhë zemrat e ndara, nëse dikush, dy persona me njëri tjetrin, janë ndarë të zemëruar, pra përshëndetja është halka për ta hequr atë zemërim. Me të vërtet, përshëndetja është e bukur dhe falë bukuri. Përshëndetja ka aromë freskie, është fisnike, forcon afrimitetin. Përshëndetja është pasqyrë e madhështisë zemrave, pra të regon se sa të mëdha janë zemrat tona, sa të ruara janë zemrat tona kur ne përshëndesim dikë, të cilat rrahin për njëra tjetrën. Nëse në fen islame i kushtohet kaq rëndësi të madhe përshëndetjes, kjo është për shkak se ajo të regon se sa e fortë do të jetë miqësia, sa e fortë do të jetë morali social midis njerëzve. Profeti Muhammed ishte i ulur një ditë me shokët e tij dhe i tha: "Nuk do të hyjë askush në xhennet nëse ai nuk ka besim.
dhe nuk do të hyjë askush në xhenet, nëse ai nuk e forcon atë besim. Pra, nëse ne duhet besojmë, janë disa gjëra, dhe tha nëse ju do të shëroni të hyni në xhenet, unë do ju mësoj, do ju dhësoj, se mënyrën se si ju të hyni në xhenet, dhe ajo mënyra është që ju t'i përshëndesni, të hapni paqe selamin në mesin tuaj me njëri tjetrin, pra është mënyra dhe rruga më mirë që ne të hapim, të përshëndesim dhe të përhapim islamin, pra me fjallën selam, me përshëndetje dhe me paqe. Po ashtu, përshëndetja është tregon për ulësi, pra shprej dashamirësi, me anë të cilës ne përpiqemi që me njerëzit që takojmë të depërtojmë në zemrat e tyre. Përshëndetja është një fillim i mirë për të shprehur për uljen. Pra nëse ne takojmë dikë gjëja më mirë që duhet të bëjmë, pra është që ta përshëndetim duke kërkuar, duke treguar se sa për ulur jemi ne. Përshëndetja i fal kuptim sigurisë. Pra ne kur përshëndetim dikë me fjalën selam, paqe, jemi të sigurt dhe personi ka shinesh është i sigurt me ne. Atëherë, përshëndetja bën që ne të jemi të qetë, më thënë të regon dashamirësi midis dy personave. Dhe fjale e parë e xhenetit, që ne, Zoti i madhëruar, do na përshëndesne, është me fjalën selam. Në këtë ditë, njerëzit do të jenë të lumtur. Zoti i madh do të drejtojë gjithë besimtarëve me përshëndetjen, të cilat do i gëzojë zemrat e tyre. Ata do ta prekësin këtë gjë me shumë etje, me dashuri. Përshëndetja është fjalë e Zotit, të gjithë mëshirshmit, dhe s'ka më mirë se duke ndjekur shembullin e fjalës së Zotit, të përshëndesim gjithnjë njëri tjetrin, duke i thënë selam, selam, selam. Kjo ishte edhe për sot, tema e cila është përzgjedhur sa i përket moralit, të cilën na mëson Kurani familjart. Dhe kjo rubrik do të jetë gjithmonë në vazhdim për të gjithë televizionistët që dëshirojnë të mësojnë sa do pak vepra të mira për të arritur begatin e kësaj bote dhe të botës së ahiretit, pra të jemi persona që të edukohemi dhe të mësohemi me mësimet kuranore dhe profetike të islamit ton të dashur. Atëherë ju përshëndes në fjallën paqe, selamu alejkum ratullah, për të gjithë ju që në antishtin. Ju faleminderit dhe mirë të qofshin.